Përshëndetje nxënës së dashur. Po takohemi në një sinë radhës mesimore, përdorimi I programit Movie Maker. Përdorimi I programit Movie Maker është program kompjuterik për krijimin dhe editimin e videomaterialeve. Është prodhuar nga kompania Microsoft, Windows dhe që mund të merret pa pagesë. Me të njëjtin varg të figurave mund të krijoni dhe të ruani në kompjuter shumë videomateriale. Gjatë krijimit të videomaterialeve mund të bashkangjiten efekte të ndryshme. Transicion specifik për sekuencën në sekuencë, efektet të zërit e tjerë. Faqja por e programit Movie Maker është e njëjtë me programet e tjera të Microsoftit dhe në pjesën e lartë gjendet menyja veglave, ndërsa në anën e gjatë shfaqet paneli I ngjarjeve. Veglat kryesore të programit dhe efekti I tyre. Si që shohim foton e parë, është pjesë e menys Home, mundson marrjen e videomaterialeve ose të fotografive, të cilat janë të ruajtur në kompjuter për të vendosur në programin Movie Maker. Add Music, fotografia dytë, është pjesë e menys Home dhe mundson vendosjen e efekteve muzikore në një videomaterial. Melodi të caktuara mund të merren në internet ose drejt për drejt nga kompjuteri. Ndërsa, kemi edhe grupin tjetër të veglave, të cilet janë pjesë e menys Home dhe mundësojnë shkrymin e titujve, emërtimin e sekuencave, kredencialet e tjere. Kemi edhe menyn Animation, ikona që shojnë janë pjesë e kësaj menu. Para qesin opcionet për vendosin animacioneve të caktuara gjatë kalimit për një sekuencë në sekuencën tjetër. Se cili loj e tranzicionit është I ndryshëm dhe ka ikon të veçantë. Menyja e ditë mundëson një seri të ndryshimeve të nevojshme në dokument përfshira dhe kohë zgjatjen e sekuencave në të. Koha standarde është 7 sekunda, por ja ndryshohet si pas nevojës. Programi ka dhe shumë vegla dhe opcionet e tjera të cilët duhen përvuar praktikisht. Aktivitet shtesë. Detyrë, ushtroni në mënyrë individuale dhe krijoni një videomaterial me foto personale. Mendimin e mesimdhënësit, projektin tuaj e postoni në YouTube ose në Facebook. Detyrat e përfundura I dërgoni tek mesimdhënësi juaj në platformën që shfrytëzoni. Miropafshim, nxënës së dashur.